Për herë të parë pas më shumë se 9 muaj, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić takohen të mërkurën në Bruxelles për të zhvilluar një raund të ri bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Shefi i politikës së jashtme Josep Borrell, lidhur me pritshmëritë e takimit në një konferencë për mediat, vuri theksin në zbatimin e marrëveshjeve. Unë vazhdoj të përpiqem që në dialogun ndërmjet Serbisë dhe Kosovës të arrihet një zgjidhje operative, sepse ne tashmë kemi një marrëveshje. Problemi është se marrëveshjet duhet të zbatohen dhe palët nuk kanë mundur të zbatojnë ato, për një arsye apo për një tjetër, dhe mendoj se ishte nevojshme të rifillonin takimet e nivelit të lartë për të ditur se ku jemi, veçanërisht në një kohë kur vendet anëtare po diskutojnë propozimin tim për heqjen e sanksioneve ndaj Kosovës. Ai shpreh besimin se këto sanksione do të hiqen Kosovës. Të paktën ky është propozimi im. Kjo mund të krijojë një skenar në të cilin nuk them se dialogu do të rifillojë, por të paktën nuk do të mbyllet papritur. Dy liderët nuk janë takuar prekohësh në kuadër të dialogut dhe nuk dua të dorëzohem para se të përfundoj mandati im. Sanksionet për Kosovën u vendosën nga Komisioni Evropian vitin e kaluar për shkak të përshkallëzimit të situatës në veri. Ato përfshinin pezullimin e përkohshëm të grupeve punuese për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, mosftesën e Kosovës në takime të nivelit të lartë dhe pezullimin e vizitave bilaterale.